Unë jam I pak knaqën edhe me vendimin e parë dhe me vendimin e sotëm, sepse asnjëna prej akuzave nuk ekziston. Pavarësisht se prokurori I përgjithshëm apo kryeministri, kryetari I kuvendit po bëjnë presion që unë mos delsha I lirë, por s'kishin çfarë me ba, ishin hallë dhe prokurori vetë nuk janë zot me ngritë një akuzë. Por jam I pak knaqur këtu. Zoti vetëm po jeni kufon te ite? Jo, nuk duhet të shkon në kuvend. Pse? Pres që çfarë do bëjnë prokuroria, ku shkojnë në kuvend, duhet të bëjnë një diskutim që ta marrin vesh gjithë shqiptarët për të vërtetën. Zoti duhet të angazhoni në zgjedhje? Në fushat. Në shkollë të angazhoni në fushat politike, do të bëjë Nuk ka personi tuaj se ka patur një komplot të vrasjes. Nuk ka nevojë Rama tash, Rama po shijon pushtetin, nuk I interesojnë zgjedhjet lokale, kështu tha edhe Imran. Nuk janë një tregus për te. A I ka braktisë gjithë socialistët, me premtimet që I ka bë. A I përshërben vetëm Ilir Meca dhe LSI-së, kurse socialistët sot janë braktisën për Edi Ramës si kryeministër. I qëndroj versioni tuaj se ka patur një komplot për vrasje? I qëndroj dhe do të vazhdoj deri në fund që të zbardhet kjo çështje.